E po, koncepti në përmirësinë është shumë specifik në këtë kontekst, dhe është i tillë pasi që i referohet faktit të mungesës së prirjes për dhunë. Pra, për mua mirësia është cilësia e mrekullueshme që e kanë njerëzit e që është të qenit miqësor me njëri tjetrin brenda grupeve shoqërore.